Fushëri. Bete mirëpafshim. Mirëpafshim. Bila. Bete. Faleminderit shumë që erdhe dhe që na bërat rivlerësojmë edhe njërë shtëpinë tonë. Oh, me qëra fjalla tek shtëpia. Tani, e rregulluat, e sistemuat, e lyet, futini një të shitur se nuk është për ju. Më falë që po ta them. Beti, është turp që jetoni akoma tek shtëpia babait. A, Beti, të rezutash. Ha, se me ty ke frikë dhe të flasësh, e kupton, nuk themi dot një fjalë. Dorina, Dora. Po, po, një mua betë këtë ti. Edi më përcil pak. Po. Mirë pafshim. Tani, ajo Maria Angela, që i kam gjetur Fationit, mendoj që është fiks për ty. Beti! Ku di që ajo? Ajo ka parë fotografinë e Fationit, kur Fationit ka qenë 4 vjeç. Mbat mend ajo. Ti thuaj mirë pafshim. Mirë pafshim, po ç'është kjo? Ma thua rrugës. Ç'do të thon kjo? Ma thua rrugës. Mirë pafshim. Paçi, paçi, paçi. Se ishte. Paçi.